Fjala është për ju. Në mbledhjen e sotme të Komisionit të Ligjeve, ku u shqyrtua buxheti institucioneve të pavarura për vitin 2021, doli në pa për herë të parë një mosmarrëveshje mes drejtueses së Byrosë Kombëtare të Hetimit Aida Hajnaj dhe kreu të SPAK Arben Kraja. Dy drejtuesit e strukturës së projektuar për goditjen e krimit dhe korrupsionit në të gjitha nivelet në Shqipëri ishin të kënaqur me buxhetin akorduar nga qeveria, por zonja Hajna kërkoi që byroja Hetimit të ketë buxhet dhe staf të pavarur dhe jo nënhien apo si pjesë e SPAK. Byroja Kombëtare Hetimit duhet të ketë të drejtën për të propozuar buxhetin e saj vjetor, veçanërisht në të drejtën e menaxhimit të pavarur të këtij buxheti në përputhje me ligjin. E them këtë sepse kjo do ndikonte më mirë në mirë organizimin në veprimtarisë informative, asaj hetimore dhe bashkëpunimin me agjencitë e tjera lizbatuese. Dua të them që kjo kërkesë unë them nuk e cënon në asnjë moment garancinë e hetuesve dhe policisë gjyqësore për t'u përgjigjur prokurorisë për veprimtarinë e saj që ka në lidhje me procedimin penal. Duke vepruar si një trup i vetëm në disponim të drejtë për drejtë të prokurorit pa ndërmjetësimin e hallkave të ndërmjetësme. Me qëllim, me thashën që ne të byroja kombëtare Hetimit të jetë sa më efektive në detyrën e saj, të jetë sa më e pamvarur nga çdo ndikim i palishëm, i brendshëm apo jashtëm, është e rëndësishme që ajo të ketë strukturën e vet administrative ashtu siç e kërkon ligji. Ndërkaq, kërkesës së zonjës Hajna ju përgjigj kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulsimanja, i cili tha se byroja kombëtare Hetimit është një dhomë e SPAK. Unë nuk e di se ku e cënon pavarësinë funksionale të Byrosë Kombëtare të Hetimit. Në çështja e ndarjes së administratave. Nuk e konceptoj kështu Hetimin unë. Ja 164 punojës të ndarë, 80 hetus, 20 prokuror dhe 64 shërbime mbështetëse dhe për të dy degët e kësaj strukture, për të dy degët e kësaj strukture, dhe që qytetarë shqiptar do duhet ta dinë, një port ka SPAK-u, porta e madhe quhet SPAK, pastaj brenda kur hyn atje ka dhoma. Është Biroja Kombëtare e Hetimit, është provuria posaçme, është edhe shërbimet e policisë gjyqësore. Gjatë mbledhjes së sotme Komisioni i Ligjeve, dhe pse në kushte të pazakonta për shkak të tërmetit dhe COVID-19, mbështeti pothuajse të gjitha kërkesat e krerëve të institucioneve të pavarura për nevoja buxhetore për vitin 2021.